Gjatë periudhës së antikitetit, territorin nga Propatoka dy rraut, lumi mat, e deri në lumin Vjos, Aos, banohej nga fis i lir i Taulantëve. Përgjatë luginës së Vjosës në të djathtë banonin bylenet, Malakastër, ndërsa në lindjet e tyre, Atintanët, duke nisur nga rreze e malit Shpirag. Për fisin i lirë të Taulantëve, që popullon të Myzeqene sotme, tregohen nga autorët antik dy gojdhena mbi origjinën e krijimit të tij. E para, është ajo e Apiantit të Aleksandrisë, i cili në shkrimet e veta tregon këtë legendë. Origjina e lirëve rrjedh nga martesa e ciklopit Politem me nimfen Galatea. Nga kjo lidhje, lindi një djalë, Iliri. Vet Iliri, nga martesa e tij lindi disa fëmijë, Enkeleun, Autarin, Dardanin, Medin, Peribin, Taulantin, Parthen, Doarsen dhe Daseren. Ndërsa Stefan Bizantini tregon një tjetër legend, si pas ti, brejti Fenikas Agenori, lindi nga martesa ti me Telefasën një djalë, Kadmin. Ky fundit, pasi do të arëmbej nimfen Harmoni, do të mbaroj udhëtimin e ti në tokën e Nkeleve, liçeni i orit, ku lindi djali tyre me emrin Iliri, nga i cili ka përjardhin Taulanti. Në gjithë se interpretimet mitologjike të prijarës të fisit të Taulantëve, ky fis do të luajë një rol të rëndësishëm në historinë e ilirëve. Si rezultat i shtimit të luftrave fiset ilire, krijuan alianca njëri me tjetrin. Këto alianca morën formën e federatave fisnore. Në krye të tyre qëndronin bazilenjet, udhëhesit ushtarak të aristokracisë fisnore. Edhe fisi Taulantëve krijoi federatën e tij diku aty nga shekulli i 8 para erës së re. Autorët antik Poliani na njofton për inkursionin Plaçkitës, që ndërmori federata e Taulantëve e drejtuar nga Bazileusi Kalaur kundër Maqedonisë, kur ai qeverisej nga Breti Argeu, vitet 659-645 para erës së re. Dikun nga fundi i shekullit të 5 para erës së re, Federata e Taulantëve duhet të jetë përfshirë në shtetin i lirë të Enkeleve, Taulantëve dhe Ardianëve. Vetëm rreth vitit 335 para erës së re, ky fis del përsëri si protagonist në ngjarjet historike, ku Glaukja, brejti i Taulantëve, arriti të shliroj tokat e Enkelejve, të cilët ishin pushtuar prej Maqedonisë. Mendohet se pas kësaj ngjarje, ai morë dhe titullin Mbreti i Liris, 323 viti para erës së re. Pasi realizoi bashkimin e tokave ilire dhe rimekembi shtetin ilir, Glaukja vendosi të martohej me Beronjen, princeshin nga Aikidet Molose. Në politikën e tij aktive, ajo ndesh me interesat e Maqedonasve. Këta të fundit e drejtuar nga mbreti Kassander, ndërhyn ushtarakisht në Epir. Ata rrezuan nga fronti në vitin 313 para erës së re, Ajakidin, dhe vendosën si mbret njeriu e tyre, po nga familja dinastike e Ajakideve. Glauku, apo i njohur ndryshe si Glaukja, në këtë moment kritik, mori në mbrojtje djalin mbretit rrëzuar e Priot, Piron dyvjeçar. Ai e strehoi atë në oborrin e vet dhe refuzoi ofertën e Kassandrit për ta këmbyer me 200 talat, monedhën e njohur në Maqedoni. Pasi e sfidoi përsëri Maqedonin, Glaukja tani me nuk priste vese luften. E kështu në vitin 314 para erës së re, Kassandri, nisur nga Epiri, sulmoi Apollonin dhe Dyrrahun, duke u futur në territorin e shtetit ilir, ku pushtoi një pjesë të konsiderueshme të Bregdetit. Kolonitë helene, Apollonia e Dyrrahu, u pushtuan prej tij. Në të u vendosën garnizoni ushtarake maqedonase,
që nisën administrimin e vendit. Gjatë luftës së Peloponezit, Kassandri u përzi në këtë konflikt, duke i dhënë mundësi Glaukias që ta sulmonte Apollonin. Në vitin 313 para Perestrojkës, por për zhvillimin e temave të ngjarjeve, nuk kemi njoftime dhe histori. Dihet se me ndërmjetësimin e Spartanëve ai hoqi dorë nga rrëthimi dhe përfundoi me Apoloniatët një traktat paqeje. Një vit më vonë, fati buzëqeshi këtë radhë Glaukias, duke përfituar nga pakënaqësia e Apoloniatëve, të cilët e dëbuan garnizonin Maqedonas. Ai u fut triumfalisht në këtë qytet, duke revendosur sundimin e tij. Një nga autorët antik, Diodori, thekson se për të dëbuar garnizonin Maqedonas kishin ardhur për ndihmë edhe kurkyrasit, të cilët ishin të shqetësuar për daljen e Maqedonisë në Adriatik. Por Kassandri nuk i gëlditi lehtë këtë fakt. Ai e sulmoi përsëri qytetin, por pa rezultat. Disfata detyroi atë që të mos kthehej në Bregdetin i Lirë, duke u larguar përfundimisht prej tij i humbur. Pas fitores në Apoloni, mbreti Glaukia u përpoq të sillte Piro në fronin e Priot në vitin 309, para i resere në krye të një ushtrie ilire. Glauku ndërhyri ushtarakisht në Epir, rrezoi Alketën pro-Maqedonase dhe vendosi në fron Piron vetëm 12 vjeçar. Pas vitit 302 para erës së re, Glauku, ky mbret autoritar, nuk përmendet më në krye të shtetit ilir. Vetëm në vitin 295 para erës së re, përmendet mbreti Bardhyl, i cili nuk ishte as forcën dhe as autoritetin e Glaukias. Me vdekjen e tij, shpërthej konflikti midis pretendentëve për fron. Siç na njofton Apiani, kjo luftë civile doli fituara Piroja, i cili pushtoi tokat e Ilirisë përgjatë Bregdetit Adriatik. Ndërsa pasardhësit e dinastisë Daulanteze, Monuni dhe Mytyli, nuk përmenden për veprimtarinë e treve në sotme të fjerit, përveç se faktit se kontingjenti më i madh i monedhave të prera nga mbreti Monon është gjetur në qytetin i lirë të Gurzezës, në prapatokun e Apolonisë. Gjatë këtyre ngjarjeve të vrolshme, përmenden për rolin e tyre qytetet e Apolonisë, Bylysit dhe Nikajes. Këto qytete luajtin një kontribut të rëndësishëm ekonomik, politik dhe kulturor, jo vetëm në treven tonë, por edhe me gjerë. Në vitin 203 para erës së re, Talantet u detyruan t'ja lënin pushtetin Ardianëve të dinastisë së Pleuratit, të cilët do drejtonin shtetin i lirë gjatë periudhës së fundit të jetës së tij.